Presidenti francez Emmanuel Macron priti në pallatin Elize kryeministrin Gabriel Attal, duke thënë se kishte pranuar dorëheqjen e tij nga drejtimi i qeverisë franceze. Megjithatë, Macron i ka kërkuar atij të vijojë të qëndrojë në post për të vepruar si kujdestar deri në përfundimin e lojrave olimpike dhe emërimin e një kabineti të ri. Kjo lëvizje pritet u jap partive politike më shumë kohë për krijimin e një koalicioni qeveritar pasi në raundin e dytë të zgjedhjeve parlamentare, që u mbajtën në datën 7 korrik, asnjë forcë nuk arriti të merrte shumicën absolute. Në ato zgjedhje, forca e parë doli Fronti i Ri Popullor, një aliancë e socialistëve, komunistëve dhe të gjelbërve, si dhe partisë së ekstremit të majtë Franca e Papërkulur, duke marrë 193 vende në Asamblen Kombëtare me 577 deputet. Alianca e drejtuar nga Macron doli e dyta me 164 vende, ndërsa partia e ekstremit të djathtë e treta me 143 deputet. Pas zgjedhjeve, alianca e të majtëve kërkoi të jepej e drejta për të caktuar kryeministrin e ri, por konfliktet e brendshme mes Francës së Papërkulur dhe socialistëve kanë minuar përpjekjet për të gjetur një figurë që mund t'i mbijetojë votbesimit në parlament. Analistët ndërkohë thonë se Macron dhe Attal sërish presojnë të arrinë të sigurojnë një mazhorancë të qendrës së djathtë në parlament, duke shmangur përfshirjen e një koalicioni të ri qeveritar të Francës së Papërkulur dhe tubimit kombëtar.